Me I dërim të thellë, lajmërojmë se ndrojet në Shkodër, në Shqipëri, në moshën 55 vjeçare, Eduard Ded Grishaj. Vëllai Alfons Grishaj, me gjithë familjen Grishaj, qesin hatrin në shtëpi ditën e diel me 28 mars në adresën 13304 Mayor Drive, Sterling Heights, Michigan 48313. Ju është përblefshim në gëzime, familja Grishaj. Shpirti ti pushoft në paqë.